Edhe janë qu pesh be femnat e sodit. Po pritojnë për katune tash edhe mu martu. Me kapti për dore, me dal me ta me ta kqyr një sheher. E me të shku në deti tash e gjysa dy jas desh. Kur të me mu, në rregull është aja, po ama në vetë ku qkan. Vetë mi thonë shka me shu që në deti, ajo vetë do të me thonë jo. Edhe janë lazdru shumë se edhe femna është si të njeksh, kursën e za. Si të kthej shkryt gjithë për mas si hije ki. Qysh je vlla? Mirë, vlla. Mirë, super. Në Magure, ka gja qarkullim. Ko, unë qarkullim. Shumë. Ko. Po kem ku me ecë për njerëz në Magure. Qysh je vlla? Ja, mirë, mirë, super. I dashurumi, i fejumi, i martum. Jo, asnjë ona. Pse? Se njerëz jam edhe interesum edhe s'din shka me gjetë njeri për qëtash. Po ku që Su bo zër pak Ko gja problem. si vështirë? Ko gjë si vështirë se edhe po kanë qef me dal pak në për qytet, më shumë. Edhe janë qu pesh be femnat e sodit, problem është. Po ku që janë çu pesh, po kanë qef me jetu na për Po më shumë pe dojnë edhe luksin qëtash se po pritojnë për katune tash edhe mu martu. Po thu që për shembull një femër që shkon e gatshme sot. Po kqyr tash edhe si cila për vete me gjetë edhe venin më të mirë edhe pse mundën me gjetë, po edhe janë lazdru shumë. Problem është. Do të thonë po thu që sot nuk është një femër e gatshme ose nuk është në gjendje marrë me jetu në Magure. Po e tash s'pe di bash saktësisht, ama si cila e ka për veti. Tregon vëlla, do të thonë tha që si i interesuar. Ju, njerë për momentin ju. E çka ta kanë prish kaq shumë qefin femrat apo sa që Po vëllai kur pishën ditë sudit e borkin shplot, desh tash ajo morre për shembull edhe me bob të vetin kur del, është morre, leje mo me kopti për dore, me dal me ta me ta kqyr një sheher. Po thu që sot do është si qasi kosa që kur del me Orë, një kohë shumë e zëshme, orë dhe problem, që thash edhe në ditë sudit e problem e gjithë, po Që ko gole për vëllon se femrat e kanë pak borkin shplut. Po qërëve nuk i ka hije se tash për shembull për para janë konë edhe normal vesh, edhe kanë gjetë shumë vene më të mirë, janë rahatu më mirë, tash nuk është diçka që pe shplej barkin, po dal edhe se e merr edhe dikush për sy të keq. Edhe që ajo që për vete e ka se cila qikë se e kallzon fytyrën e vet. Tregon ma kishe pas qef që femra jote me dalë për diskoteka. Jo. Çka ka gole vëlla? Ja, si janë shprehja, ja. As diskotek? Ja, diskotekat aty. E me të shku në deti tash e gjysa dy jas desh. Po i, kur të me mu, në rregull është aja, po ama në vetë ku qkan, Për shembull me thon po shkoj me shoqën në deti a e len. ju. Pse? Ja, nuk e kisha lanë. Nuk A e i kisha lanë. xheloz apo s'ki Po qef? qëre femna si femën, unë vetë mi thonë shka me shuqe, vetë mi thonë shka me shuqe në deti, ajo vetë do të me thonë jo. A i xheloz apo s'ki qef, tu do mos të bën diçka. Xheloz, jam xheloz, ama edhe femna si femën, vetë do të me thonë që edhe me më thonë burri, nuk më ka hijebe, Si ka hije? nuk i ka hije. Vëlla, për shembull në diskotek ju, në deti me shoqë ju, mu vesh shkurt ju. Po i në deti vesh nëse kish mi shku të dytë bashkë, se për vetë Pak vështirë me lon. pak vështirë me lanë, ditë sodit ai qëtë në qytet me dalë edhe. Pse vëlla po ngucën që i ka shumë femra në ditë sodit? Po qëre vetë edhe pak pja jopi mundësien, se edhe janë lazdru shumë, se edhe femna është si të njeksh, kursën e za. Si të kthej shkryt gjithë për mas si hije ki. Po thu që kopjet në femra që si nuk bën fort masojnë e bën masani mas teje? Normal, ajo tash peshe që pelu gjithë, peshe që pelu gjithë, ajo normal që ka qef me njek edhe ti ato, ama kallzova që edhe na djem pak I kena lazdru. i kena lazdru. Vëlla shko respekt për Zoti. Faleminderit shumë për teje. Faleminderit, Faleminderit shumë vëlla shko respekt. Faleminderit, mirë, ciao ciao. E kanë nem plesh që një herë kanë thonë në Magure s'ko me pas kurrë, s'ko me me qështu. Ka thonë këtu në Magure, guri, guri, Maguri, guri. Ko azilonta janë që atjete amballonta. Na për shtëpia hishin, na për aborën. Ata gratë nuk i ngjoshin tashin janë poshin qyshi hajde bërëm. Unë pa gjon s'un rri. Se s'un rri se me qato jam rrit, me qato jam asi. Mirë po që tash me nxenjo pe mojmë. S'pe dojna për aborë, se pe ja përdojsh me aborën. Kush sfidon më shumë ka vëlla? Vallahi rejat. Rejat pasha Zotin s'pidojnë. Djalin me mëngjes ma mirë djali me maqinë, vjen tjetri në pi shkollës, edhe ai e mirë. Nuse se prej Jo, ty me po që marrin tomlin hazër, kjo demokracia po me thonë po i kene orën po Bas qysh je? Mirë jemi. Mirë se mas sport kena gjetë në Magure. Faleminderit. Është hera e dytë një tem që po vi. Mirë se keni ardhur. Me nxe gjeta udhën marrë mos më të rraj. Mirë se keni ardhur. Po më tregon qysh është jeta në Magure o bac. Jeta në Magure është te dikun. Pse te dikun? Po te dikun se s'ka punësim, s'ka kurgjo, s'ka asë, kurgjo s'ka. E po shko gjë e dekt Magure, E s'pa dekt, e qash dekt. njerëz. E kanë nem plesh që një herë kanë thonë në Magure s'ko me pas kurrë, s'ko me qështu. Thu që e kanë zonë nem të pleqve? Mreti e kanë nem. Cilli mret? Mreti i përparshëm kur o konë në atë kohë. I baba i krejtve ka vrasi edhe ka thonë këtu në Magure guri, guri, Maguri, guri. Edhe o met guri. Edhe. Në të tina pas kanë zonë Magure? Po, po, valloj, po tash qështu o met. Po nejse që ky Imria pak na ka ndreq, na ka si, na ka shtru asfalt, na ka bo, na ka ndreq. Tëna ujnë e ka pru mirë, tëna t'i kemë të mira që tash. Po, për tjera sene nuk di çka të thëmë. Për tjera sene është shumë shtirë. A ka hiq banor Magurje, bac? 420 shpi. 420 shpi në komplet Magure? Komplet Magure, 425 janë qitu. A janë krejt të banushme, apo ka për që s'janë të banushme? Ma shumë ka të banushme se t'ardhna. Ma shumë ka të banushme se t'ardhna. E tregom, ti a je bash vendas i Magures? Unë jam vendas qitu që 60 vjetë. Që gjatë, do më thonë? Unë pi Dobrojës Madhe jem ardhë këtu, mirë po jem ardhë 15 vjeç. Edhe 15 vjeç tash 75 i kom, jem jetë qitu. E po shkur hina në fillim që Magure ke fort, fort si shkret. Po, krejt, krejt shkret o, shkret s'ko kurgjo n'to. Shtë nëse nuk ka bëjnë do azilanta dika? Ko azilanta janë që atje të Ambalonta të shkolla që atje janë do azilanta. A po bojnë zullum? Valloj, kanë bo përpara që tash ma nuk pi lëshojnë, nuk po bojnë fort. A përpara po, jenë hin, hishin nëpër aborne. Na na borë kanë arrenjë. Na për shpia hishin nëpër aborne. Ata gratë nuk i ngjoshin, tashin ja bëshin qyshi hajde bërëm. Ty bëni kanë gjotë. Do thotë mos e njoh të ju fol, të Po, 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 valloj. A kanë bo dame hiq? I... A kanë thy shpia ose? Kanë thy edhe shpia, kanë bje edhe, kanë thy droma e. Tënët i kanë bo. Po, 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 kanë thy valloj. Që ty të stanica kanë thy droma. Po. Edhe shpia? Edhe shpia kanë thy valloj. Që që tu jenë mënu në shpi ta me hi, që tu jenë mënu me hi, po s'kanë mujë se djemë kada blak komën, nipa kom djemë, edhe I kanë zonë dhe i kanë përcjell, i kanë si kanë donë me i. Të unë kanë nisë me i qëtu. Po, s'kanë mujtë. Dhe kanë mri? Po, kanë mri, jo, po, s'kanë mujtë me i edhe u kry. Tregom, a ko, për shembull, tash e dim që djem të ri e çikat e reja s'dojnë për mend nëpër katune. Po. A ko për aty në cilë, si djem si çikat e reja që dojnë me dalë pi katunit, me dalë dikan n'sheher? Këtu nuk kum ni hala që dojnë me dalë në ka, pi, ka, këti katuni me dalë në sheher, nuk kum ni fort. Mirë, po, nashta kanë që. Nashta se tash u bo një farë demokracie, s'po di shka me thonë. Ti a kishe dalë n'sheher, kallzëm? Unë e ju. Pse? Pse ju se me gjonë jam. Unë e pa gjonë s'un rri. Pse? Se s'un rri, se me qato jam rrit, me qato jam asi. Kur jam konë në atë kohë, me qito kum hongër, me qito kum pi, me qito krejt. Me lopë? Me lopë, tënat. Bullica lopë këna pos, krejt i këna pos. Mirë po që tash, me nëzë një pe mojmë. Me nëzë një lopë. Sa lopë i ki ti? Unë e kom një lopë edhe një mëshirë që ty, me nëzë pe mojmë. S'pe dojnë në paraborë, se pe ja përdojsh mi aburin, pe ja përdojsh mi gurë. S'pe dojnë me hina në paraborë. Po do që sot baktit nuk ka që i dojnë farta? Ja, vallohi, bilohi, kërkush s'pi don. Pasha Zotin. Kush s'pi don ma shumë ka? Vallohi, rejat. Rejat. Rejat, pasha Zotin s'pi dojnë. Jo, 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 unë me rrejt, s'kom që me rrejt, me zor, me zor jem të mojt. Unë në mujsha dhe si vjetë me shtyjen, nuk më boftë e gjiri sobër, ko me mojt, se tani mos muj me dorë me rue, me këqyre, me, me lidhe, me zgjidhe, me shku me këqyre a ka mjele. E mjel të ja? Vetë mjela? Djalin me mëngjes ma mirë, djalin me maqinë, në aksham, vjen tjetri në pi shkollës, edhe ai e mjel, po unë rri që ty dhe ai e mjel. Po, qëtu, po. Nuset, nuset se prej Jo, ty me po, që marrin tomlin hazër, edhe marrojnë gjizën, e marrojnë gjothin, e marrojnë ato, edhe qështu. Jo, pa, Allah të kusha për të Jo, jo, vallaj, më zëru, po zërujnë botë, po shka zotin, po s'po kemë shka me bo, se demokracinë e kanë aly. Kjo demokracia, po, me thonë, po i ke në orën, po të vetë, ke, që kjo është. Zoti t'rujt Allah shnetën, na ba hallall që të mona vakë se jo, si zhek. Vani jo, faleminderit. Faleminderit shumë për te, respekt. T'rujt Zoti. Kala mirë musulat, respekt.